Avokatja e viktimave Enip Wes konsideron se i akuzuari bart përgjegjësinë për vrasje, ndaljem arbitrar, trajtim çnjerëzor dhe tortur për të cilat, siç thot ajo, duhet të ndëshkohet. Keni bërë ndalime arbitrare dhe keni kryer krime, njëri është vrar. Antarët të bijës kanë kryer këtë vepër penale të vrasjes para se të largoheshin nga zllashi, ata këtë e kanë bërë për shkak të frikës se do të identifikoheshin. Dëshmit kanë treguar se viktima ndoshta kishte pasur edhe këmbë të thyra. Skenari që parashikon që është vrar nga bija është shpjegimi më i mundshëm që viktima është vrar. Por të kundërtën e tha avokati mbrojtës i Mustafës, Julius von Bonnet. Në fjalën e tij, ai është shprehur i bindur se i pandehuri është i pafajshëm. Bonnet tha se pretendimet që bija kishte përdorur një ndërtesë të caktuar për qëllimet e marrjes në pyetje apo për qëllim të ndalimit janë gënjeshtra. Mustafa nuk ka marrë pjesë në asnjë ndërmarrje të tillë. Zotri Mustafa nuk kishte asnjë njohuri për krimet e akt akuzës. Nga data 1 deri me 19 prill, ndoshta mund të ketë qenë pak herë në zllosh. Ai nuk ka ndaluar e as torturuar askënd, asnjëherë në atë vend. Ai nuk ka urdhëruar askënd tjetër për ta bërë një gjë të tillë. Nuk ka asnjë provë që ai ka pasur dieni se gjëra të tilla kanë ndodhur. Gjatë deklaratave të palës mbrojtëse të akuzuarit, janë lexuar në detaje dëshmitë e dëshmitarëve, si dhe u paraqitën fotografi si pjesë e dëshmisë.